Mungesa infrastrukturës në Fishte Lezhës dhe amortizimi i saj e bën të vështirë lëvizjen e fëmijëve dhe banorëve që jetojnë aty. Banorët shprehen se kanë mbi 30 vite që nuk është vënë dorë për rregullimin e saj, ndërsa bëjnë apel për ndërhyrje. Ton grupa, ton hurda, ton zona, na u kena ftu se marrë me po direktu, mujtë me bon gjokush. A ngrit problemi të shpes vjetë të komuna. Kënë përpërnë dhe i tupë, gjuhe me bon në kalim, ku dyën të shetupi nuk ka kun. Shukin e me thonë, ma mje se shef punë dhe tu. Thuju më në i këtyni, të bojnë kalemaj, e të mbojnë, e të i bjene përkur. Pas kërkojnë për abor, pas kërkojnë për rëthim, se po me bojnë dhe më në jam azamakesh, po të pakëtën rrugën me shkel, më fot dherë të kopshti me në, me shku në malë. Për këta kalemaj të pakëtën. Këm orë të ato në ujtë me makinë, 2-3 herësh, me hapi grim skajnë, me kaluaja, gruja, me gjithë tjetër. Shumë problem është, kura koha mi fjallë me lakshtine, me reshje, është shumë problem. Këto rruga bëhet e pakalueshme, vetëm duhet mira gjatë si për ka kishe për me kalu kalamajt këtë. Shumë vite ka, shumë vite, gjithmonë në njështë. Kjo rrugë dhe shumë të tjera në këtë zonë janë jashtë do standardi me gropa dhe të pas asfaltuara gjë që krijon një pak probleme për ata që jetojnë aty. Fishta është një zonë e bukur dhe me resurse, por që si pasojë mungesës së infrastrukturës, ka mbetur pas në zhvillim.